Më dënë. Më dushëm. Po. Për qa, për 3-4 dita? Ti e fulliron dhe maj mamë këtë botë, kështë qesë bësaj asë që. E kuptan këtë gjë. Ti së bësaj asë që. Edhe thë isha ku ku, që është bësat në qëtë sene ka ndohë, bashkë për dini në tina, bashkë për që shmërë maj e ka. A, idiot.